Dear Minister, dear colleague, dear friends, I wish to start my remarks tonight with an especially warm welcome to the new US Ambassador to Albania, Yuri Kim. From the very beginning, the US and the EU have jointly supported the justice reform, and we intend to continue working together for the trust that Albanian citizens place in our institution and the country we represent. So welcome, Yuri, for this exciting and challenging journey. E nderuar zonja ministre, të nderuar koleg, të nderuar miq. Më lejoni që ta filloj fjalën time me një mirëseardhje tejet të ngrohtë për ambasadoren e re të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Shqipëri, zonjën Yuri Kim. Mirë se erdhe Yuri Kim në Shqipëri. Dhe ne kemi për synim, ashtu siç e kemi pasur që prej fillimit, pra si Shtetet e Bashkuara të Amerikës ashtu edhe BE-ja, ta mbështesim reformën në drejtësi dhe kemi për synim që të vazhdojmë të ecim së bashku krah për krah njëri tjetrit, sepse qytetarët shqiptar kanë vendosur besimin e tyre tek institucionet. A word of thanks, of course, to Minister Gjonaj to gathering us here today to reflect on what has been so far the biggest role of law reform Albania has gone through, the justice reform. Prandaj pra e mirëpresim Juri në këtë rrugtim emocionues, por edhe sfidues. Megjithatë, më lejoni që fjalë të ngrohta patjetër t'i them edhe për ministren Gjonaj, për faktin që ju na bë të gjithëve bashkë këtu sot, për të reflektuar për atë që ka qenë deri më tash reforma më e madhe në drejtësi për sundimin e ligjit që ka bërë ndonjëherë Shqipëria, reformën pra në drejtësi. Some special congratulations go to the judicial bodies that have performed the duty with perseverance and professionalism during 2019. I wish them a successful 2020, as many important tasks still lie ahead. Your determination, integrity, and professionalism will be the foundation of the new justice system. Dhe urime të veçanta për trupat e reja të gjyqësorit, të cilat do të kryejnë punë të rëndësishme, me këmbgulje, me profesionalizëm, dhe që e keni bërë këtë gjë edhe gjatë vitit 2019, por uroj që në 2020-ën, po këto punë shumë të rëndësishme do të mbeten përpara jush dhe që me vendosmëri, me integritet dhe me profesionalizëm ju do të vazhdoni ta bëni këtë duke e bërë sistemin e ri të drejtësisë, pra duke I dhënë atij themelet më të forta të mundshme. I would like also to welcome the SPAK institution among us. To you, I wish you mainly courage. In these critical times for the fight against organized crime and corruption, you represent hope. May you have the courage to turn this hope into reality for all Albania who believe in integrity and honesty. Më lejoni po ashtu që të uroj mirëseardhjen institucioneve të reja të SPAK-ut. Të gjithëve ju, unë ju uroj kryesisht kuraj dhe guxim. Të gjithëve ju pra në këtë kohë kritike, në këtë luftë kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, ju që përfaqësoni shpresën, paçi kurajën për ta kthyer shpresën e shqiptarëve në realitet për të gjithë ata që besojnë tek integriteti dhe ndershmëria. The EU has supported the Albanian justice reform since day one. It has been our largest political and financial engagement in the last years, driven by the deep belief that it is the only way to build a stable and democratic Albania ready for the EU membership. That is why we have supported the vetting to the IMO and why we have earmarked an unprecedented €34 million of budget support for the justice reform. Bashkimi Evropian ka mbështetur reformën në drejtësi që prej ditës së saj të parë, dhe në fakt ka qenë edhe angazhimi ynë më I madh si politik ashtu edhe financiar gjatë viteve të fundit, të shtyrë nga besimi I thellë se kjo është e vetmja mënyrë për të ndërtuar në fakt një Shqipëri demokratike, stabil, të gatshme për anëtarësim në Bashkimin Evropian. Dhe kjo është arsye sepse ne vazhdojmë të mbështesim me procesin e rivlerësimit me anën e ONM-s dhe për këtë arsye kemi përcaktuar një shifër të paprecedent prej 34 milion eurosh me mbështetje buxhetare për reformën në drejtësi. These years have been intense. They require strength and strong nerves for all. It is hard not to see what Albania has achieved
in this short time. In the last 3 years, over 70 legal texts have been changed or adopted. All new judicial structure have been created. A vetting has progressed steadily through the highest level of the judiciary. Këto vite kanë qenë vite intensive që kanë kërkuar karakter të fortë, por edhe nerva të forta preçeliku nga të gjithë. Është e vështirë të mos shohësh dot se çka arritur Shqipëria në një kohë kaq të shkurtër. Në fakt, vetëm gjatë 3 viteve të fundit u ndryshuan dhe u miratuan më shumë se 70 tekste ligjore, pa numëruar këto ndryshimet kushtetuese që u deshën. Po ashtu, u krijuan të gjitha strukturat e reja të gjyqësorit dhe procesi i vettingut ka ecur përpara duke kaluar nivelet më të larta të gjyqësorit. Every step you make and every decision you take are historic. You are not running institution like any other. You are making the history of your country. Çdo hap që ju do të bëni, çdo vendim që ju do të merrni, ka për të qenë historik. Ju nuk do të jeni në krye të institucioneve si gjithë të tjerat. Ju do të shkruani historinë e Shqipërisë. Beyond your celebrating successes tonight for 2019, we are calling again on your continued perseverance and commitment. 2020 will be a critical year during which the achievement of last year need to be consolidated and enshrined. Për te festimit të sukseseve, ne ju bëjmë sërish thirrje për të vazhduar me vendosmëri, me përkushtim dhe me këmbgulje. 2020 do të jetë një vit kritik, gjatë të cilit do të lipset që të konsolidohen dhe të mishërohen të gjitha arritjet e vitit të mëparshëm. To ensure that the reform is a success in the long run, the system needs to replace the vetted judges as quickly as possible and to take a close look at all possible efficiency and productive gains it can make. Për të siguruar që reforma është e suksesshme në aspektin afatgjat, sistemi duhet që të zëvendësojë të gjithë ata gjyqtarë që nuk janë më në të sa më shpejt që të jetë e mundur dhe të shihet me kujdes se si dhe ku mund të arrihet më shumë efikasitet dhe më shumë rendiment. We need to first finalize the new judicial map. Second, to make a realistic strategy to address the backlog of cases. Third, provide an adequate budget for staffing, infrastructure and IT support system. Lipset që ne së pari të finalizojmë hartën gjyqësore, së dyti të hartojmë një strategji realiste për të trajtuar ato çështje të prapambetura, dhe së treti të jepet buxheti i përshtatshëm natyrisht për personelin, infrastrukturën dhe sistemet e teknologjisë së informacionit. In the short terms, the immediate emergencies need to be addressed, specifically filling the vacancy at the High Court and Constitutional Court, and supporting the SPAK in creating a solid track record. Ndërsa në aspektin afatshkurtër duhet të trajtohen emergjencat e menjëhershme, në veçanti mbushja e vendeve vakante në gjykatën e lartë dhe në gjykatën kushtetuese, si edhe i duhet dhënë mbështetje SPAK-ut për të pasur pra një historik solid të punës dhe të arritjeve. In the medium term, we should all work to ensure a sustainable solution for the many vacancies created by the vetting, and the School of Magistrate must be a central part of this solution. Në aspektin afatmesëm, ne të gjithë duhet të punojmë për të siguruar që të ketë një zgjidhje të qëndrueshme për vakancat e shumta të krijuara nga procesi i rivlerësimit. Shkolla e magjistraturës duhet të jetë pjesa qendrore e kësaj zgjidhjeje. In the long term, we all must make sure that the new judicial bodies, the Council, High Justice Inspector, the Justice Appointment Council, function at their best and sustain the principle of accountability and independence. Ndërsa në aspektin afatgjat, ne të gjithë duhet të bëjmë të pamundurën që trupat e reja të gjyqësorit, këshillat, inspektori i lartë i drejtësisë dhe këshilli i emërimeve në drejtësi të funksionojnë në më të mirën e tyre dhe të ruajnë parimet e përgjegjshmërisë dhe të pavarësisë. Cooperation and coordination of all players, all of us who gather here today, will indeed be key to success. And the role of the steering committee of the cross-sectorial justice strategy chaired by the minister will play a very important role. Bashkëpunimi dhe bashkërendimi i të gjithë aktorëve, i të gjithëve ne që jemi mbledhur këtu sonte,
do të jetë çelësi për suksesin që do të arrihet. Dhe roli që do të luajë në fakt edhe Komiteti Drejtues për strategjinë ndërsektoriale, i cili drejtohet nga ministrja, do të jetë tepër i çmueshëm. The EU, I'm sure, together with our American friends, will continue to stand by your side to sustain the pace of the reform. Bashkimi Evropian, së bashku me miqtë tanë amerikanë, jam i sigurt, do të vazhdojnë të qëndrojnë krahjush për të vazhduar pra këtë ritëm reformash. The Albanian justice reform has taught us a great lesson. With courage, hard work and strong wish for a better future, so much can be achieved. In this pivotal year, 2020, we will achieve even more together. Reforma në drejtësi në Shqipëri na ka mësuar shumë gjëra të gjithëve, po mbi të gjitha na ka mësuar që me kuraj, me shumë punë e me dëshirën e mirë për një të ardhme më të mirë, gjithçka mund të arrihet. Gjatë këtij viti vendimtar, gjatë vitit 2020, ne do të arrijmë edhe shumë më shumë duke punuar së bashku. And to echo what Minister Gjonaj said, the justice reform is the passport, is the engine that drive the country towards our common goal, who is the EU accession of Albania, an objective that Albania and Albanian citizens deserve more than ever. Dhe dëshiroj të përdor fjalët që përdori zonja ministre në fjalën e saj. Në fakt, është e vërtetë, reforma në drejtësi është pasaporta, është motori që e shtyn Shqipërinë drejt objektivit tonë të përbashkët drejt anëtarësimit në BE, një objektiv ky të cilin si Shqipëria, ashtu edhe qytetarët e saj e meritojnë që të arrijnë. Faleminderit shumë. Tani